Përmbytjet që kanë përfshirë zonat të ndryshme të Koreas të Veriut I kanë marrë jetën javët e fundit 169 personave dhe kanë bërë që të shpallen të humbur 400 të tjerë. Lajmin e ka përtetitur agjencia shtetërore e cila ka rishikuar bilancin e viktimave të publikuar më herët, që fliste për 119 të vdekur. Përmbytjet dhe shirat e dendur në fund të qershorit dhe gjatë korrikut kanë lënë mbi 212.000 persona të pastre, ndërsa rreth 65.000 hektar tokë punuar janë përmbytur. Programi botror për ushqimin nga OKB B thot se po dërgon ndihmë me ushqime për në Korenë e Veriut pas kërkesës së saj. Zyrtarët theksuan se asistenca fillestare për të prekurit nga përmbytje do të ishte 400 gram misër në ditë për 2 javë për secilin nga banorët, por nuk saktësuan se kur kjo ndihmë do të mbrinte. Në bazë të një bilanci paraprak, mbi 8600 shtëpi janë shkatruar dhe 43770 të tjera janë të mbuluara nga uji, bashkë me 1400 shkolla, fabrika dhe qendra shëndetësore, bën të ditur agjencia shtetërore e lajmeve. The typhoon has damaged or flooded 17,000 houses, rendering